Nderuar shikues, në hapësirën e intervistës me mua në studion e Ora News është bashkuar avokati i popullit zonja Rinda Ballanca. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma juve. Zonja Ballanca, do ta nisim diskutimin me duket se ka dalë tashmë, kemi një raport përfundimtar të themi të Komisionit Venecias, në të cilin është ka dhe një paragraf për çështjen e shkarkimit të presidentit Meta. Të paktën në ato çfarë informohet nëpër media të shkruara apo në portale të ndryshme tani më në këto minuta të fundit thuhet se nuk ka të drejtë shkarkimi i presidentit. Ju si e gjykoni? Po, në fakt, duhet të presim opinionin përfundimtar të Venecias, dhe duhet të presim edhe në fakt opinionin para prak zyrtarisht, sepse ajo që duket është se ende nuk ka zyrtarisht një opinion nga Komisioni Venecias të dërguar formalisht, por disa media kanë arritur që të marrin informacion në lidhje me tekstin e këtij drafti. Sigurisht teksti nuk ndryshon shumë përgjithsisht, por nëse kjo do të rezultojë vërtet siç është raportuar, ne nuk kemi marrë ende një gjë zyrtare, duket që është konsideruar se veprimtaria e kryer nga presidenti nuk ka qenë e tillë që të çojë në shkarkimin e tij. Kjo duket se është me fjalë të tjera. Do të thotë që nuk janë gjetur shkelje ose apo cënim të kushtetutës në mënyrën se si presidenti ka vepruar deri më tash. Ajo që unë kam bërë, për shkakit dhe tyre stime në fakt, ka qënë një monitorim i vazhdueshëm i këshillit e mërmeve në drejtësi. Si avokati popullit nuk kemi kompetencë për të parë veprimtarinë e presidentit, pra ne nuk hynë në mandatin tonë për të thënë nëse presidenti ka pasur apo nuk ka pasur të drejtë, por nga ana tjetër, përsa për këtë KD-s kemi një mandat të posaçëm dhe këshilli mëve në drejtësi si këshill ka kryer një veprimtari të cilën e ka të bazuar në dispozita dhe në rregulloret e veta përgjithsisht dhe përgjithsisht ka bërë një punë e cila ka çuar në disa emra pozitivisht, një punë të madhe, 39 mbledhje, pra ka qenë vërtet një punë shumë gjatë dhe shumë e madhe. Ajo që ka pasur një problematik edhe për ne, si themi vëzhgues i këtij procesi, ka qenë mënyra se si janë dërguar listat përfundimtare të dy organeve të cilat duhet të zgjidhni, qoftë gjykatës, qoftë presidentit të Republikës, qoftë kuvendit. Do të ndalemi aty përpara se të kalojmë tek çështja e listës. A jeni lejuar ju të jeni prezente në të gjitha mbledhjet e zhvilluara nga KED? Atë kundër theksuat sepse kemi dëgjuar edhe një deklaratë presidentit që jo në të gjitha rastet avokati i popullit është lejuar të marr pjesë në zhvillimin e këtyre mbledhjeve. Kjo është përtej deklaratës së presidentit. Ky është një fakt. Avokati i popullit në kuptim të kushtetutës është vëzhgues i shortit për zgjedhjen e KD-s dhe i veprimtarisë së KD-s. Mëtej ligji përcakton se transparenca e këtij organi është një transparencë jo e plot, por realizohet vetëm nëpërmjet pjesëmarrjes së avokatit të popullit dhe të ftuarve të tjerë që ka përcaktuar ligji në mënyrë të posaçme. Pra përgjithsisht bëhet janë të mbyllura dhe transparenca rezulton që të sigurohet nëpërmjet pjesëmarrjes së avokatit të popullit dhe të ftuarve të tjerë. Thënë kjo, ne në gjykimin e avokatit të popullit duhet merrnim pjesë në mbledhje dhe veprimtari në gjithçka që përbën veprimtari të këshillit të emrimeve në drejtësi. Këshilli ka pasur shumë diskutime lidhje me këtë çështje dhe më tej kanë miratuar një rregullore sipas të cilës avokati i popullit në një pjesë të mbledhjeve, pra gjatë mbledhjeve, në një pjesë të mbledhjeve nuk do të marrë pjesë, pikërisht në atë moment në të cilin anëtarët diskutojnë në lidhje me çështjet e thelbit, nëse i plotson apo nuk i plotson kriteret X, Y apo Z kandidat. Pra, kjo ka qenë për ta përjashtuar pjesëmarrjen e avokatit. Ata kanë konsideruar, nuk kanë thënë përjashtuar, por ata kanë konsideruar duke përdorur një model, siç është modeli në procedurat gjyqësore, një model në të cilin kanë thënë neve tani të rrihemi për vendimarrje dhe procesi vendimarrjes është si vendimarrja e gjykatës pa pranin e kërkujt e asë një pale. Në fakt, ajo që ligji përcakton, përsa e përket KD-s, është që KD-ja nuk është gjykat, KD-ja është një organ administrativ dhe si tillë, duhet që ti marri të themi tëra vendimet në mbledhje të hapur me pranin e personave të cilët ligji detyron që tjenë në mbledhje. A bie ndesh me ligjin kjo rregullore e brendshme hartuar nga KD? Në gjykimin e avokatit të popullit, kjo bie ndesh, por ne këtë çështje tashmë kemi çuar në gjykat, avokati i popullit
ka pritur që të përfundoj procedura, o të themi, apo procesi I përzjedhjes së emrave, sepse ne nuk do të donim në asnjë rast që të anatemonim procesin apo të ngrinim pikpyetje në lidhje me procesin, dhe për ne ishte më rëndësishme zgjedhja e antarëve të gjykatës kushtetuese, pra bërja e sa më shpejt e mundur gjykatës kushtetuese, një gjykatë efektive pasi në gjykimin ton gjëja kryesore ishte që të kishim një gjykatë kushtetuese për të zgjidhur problematikat elbësore dhe më tej sigurisht do të na jepë mundësia siç edhe na u dha që të adresonim këtë problem që ne kishim. Ky është mendimi ynë, këtë çështje kemi çuar në gjykatë, do të jetë gjykata administrative e cila do të shprehet në lidhje me këtë çështje dhe eventualisht më tej ndoshta edhe gjykata kushtetuese, pikërisht për faktin se problematika apo prapësimi që KED ka bërë, këshilli kemi vënë në drejtësi ka bërë në gjykatë, thotë që kjo është një materie kushtetuese, ta zgjidh gjykata kushtetuese dhe jo gjykata administrative. Në gjykatë kushtetuese nuk kemi, jemi në pritje, unë do ta pres me shumë qetësi sigurisht vendimin e gjykatës, arsyeja për të cilën unë në fakt dhe paraqita këtë padinë nuk ka të bëjë me emrin tim, me Erinda Ballancën apo me faktin që unë duhet jem se s'bën e pranishme në këto mbledhje, por me institucionin dhe nuk mundet në asnjë mënyrë të lejoja që edhe për të qenë lojale ndaj aty që do të jenë nesër avokatu popullit, unë do duaj në gjitha rastet të bëja të tëra përpjeket e mia për të vënë në vend të drejtën në mënyrën si unë e interpretoj. Dalemi tek ajo që ju cituat pak më herët, tek lista pikëzimi I kandidatëve, sipas jush ka patur shkelje ligjore për procedurën se si është ndjekur nga KED për çështjen e pikëzimit dhe listën e gjithë kandidatëve që janë dorëzuar presidencës por më pas edhe kuvendit. Se duket se aty ka nisur gjithçka. Në fakt, shkeljet procedurale, nëse do të kishte pasur, kandidatët do të kishin detyrimin e tyre që të bënin ankim, nëse ata mendonin se mund të jenë përjashtuar apo do të jenë apo vlerësimi për ta nuk ka qenë I drejtë. Vërteta është që ligji në rastin konkret është specifik dhe për vlerësimin, për sa I përket vlerës pikëve, ai nuk parashikon ankim. Pra është vendimi I KED-s I cili është përfundimtar në lidhje me pikëzimin. Ajo që ne mund të shohim është bërja publike. Pra, se cili prej nesh ka një detyrim për të bërë publik mendimin që ka dhe në fakt në këtë proces, ky është një proces super, super I rregulluar. Pra, më parë, kur shkonin antarët e gjykatës kushtetuese apo antarët në gjykatë lartë, kishte shumë pak proces, shumë pak dokumentacion, shumë më pak themi vërtetim nga ana e vetë kandidatit, që kandidati duhet të plotësonte një sër kritere, duhet të plotësonte shumë dokumenta, dhe të bëhej një procedurë nëpërmjet një pikëzimi. Kështu që nga kjo pikpamje është një arritje shumë e madhe që antarët që do të shkojnë gjykatën kushtetuese do të kalojnë në një proces I cili është super I vëzhguar dhe super I dokumentuar. Kjo është një gjë pozitive. A ka gjëra që mund të përmirësohen? Sigurisht që ka gjëra që mund të përmirësohen. Ju duhet kuptoni që Këshilli I Emrimeve në Drejtësi u gjend përpara një pune të jashtëzakonshme, e cila vërtet ka qenë shumë e madhe dhe sigurisht që kur bëhet një çështje të një procedurë për herë të parë ka edhe probleme të cilat mundet të lindin. Rëndësi ka që dëshira dhe vullneti I antarëve të këshillit të jetë I tillë që vërtet të nxjerrë ata që janë kandidatët më të mirë. Ne nuk kemi marrë dhe nuk kam komente sepse sigurisht secili prej antarëve ka mendimin e tij në mënyrë se si do të vlerësoj. Po formula nuk ka, formula është një formulë e cila është zbatohet e tillë për të gjithë kandidatët, ka një metodologji vlerësimi të cilën ne kemi bërë publike. Për disa ka kandidatët mund të ketë një problem, po kjo nuk varet nga antarët e Këshillit të Emrimeve në Drejtësi, ata s'kishin mundësi që të bënin një gjë tjetër. Më beso që në momentin në të cilin antarët kishin paraqitur kandidaturat, disa nga personat kishin paraqitur kandidaturat antarët për të fatin gjykatë kushtetuese, Këshilli ende nuk ishte rregulloret pikërisht për metodologjinë dhe mënyrën e pikëzimit. Nga jashtë kur e shikon procesin, kjo mund duket një çështje problematike, se thuhet ne I dim kush janë kandidatët, kështu që vlerën e pikëve mund t'ja japim sipas duke menduar se cilët do jenë ata kandidat. Por nga ana tjetër, a kishte mundësi ky Këshill të bënte një gjë ndryshe? Se mundësia ishte ta linte vendin pa antarë të gjykatës kushtetuese fare, mos e bënte procesin. Pa përpara një mungese tërësore të procesit, apo bërjes së një procesi duke u përpjekur që të kemi qëndrime parimore dhe vlerësime parimore për elementë të caktuar, duke caktuar element shumë të hollësishëm në këtë metodologjinë e vlerësimit që Këshilli ka bërë, mendoj se është një përpjekje e madhe dhe është një arritje shumë e madhe. A ka
çështje të cilat nuk janë perfekte, po mund të ketë. Po kjo nuk është vetëm për këtë këshill, sepse nuk janë perfekte. Po pra, po kjo ndalemi tek pikërisht tek përzgjedhja, listat e dërguara presidentit të Republikës dhe listat e dërguara nga KED-ja kuvendit të Shqipërisë, që duket se pikërisht ky lloj gesti ka krijuar KED-s. Ky është një veprim administrativ i kryer nga kryetari i KED-s. Tani duhet ta ndajmë, nuk ka asnjë vendimmarrje të këshillit të emrave në drejtësi si këshill për të çuar listat në një datë të ndryshme tek njëri nga të themi organet e emërtesës dhe një datë të ndryshme ka tjetri. Kjo nuk është vendimi i Pretendimi i presidentit është i saktë. Që është bërë në mënyrë Ky është fakt. Personale, pra një fakt është bërë në mënyrë personale nga kryetari i KED-s. Nuk është pretendim, të pranon edhe vetë kryetari dhe kryetari e pranon që unë i kam dërguar listat në kuvendin e Shqipërisë në një datë të caktuar dhe presidenti e kam dërguar në një datë të caktuar. Nuk ka debat në lidhje me këtë çështje. Ky është një fakt me dokument, ka pasur një distancë në kohë midis dërgimit të listave tek presidenti i Republikës dhe dërgimit të listave tek kuvendi i Republikës së Shqipërisë. Faktin, shkakun, arsyen se pse është bërë një veprim i tillë, duhet që t'ia kërkojmë kryetarit të cilit na shpjegoi për çfarë arsye ai e ka pasur të pamundur t'i dërgojë të gjitha vakancat në të njëjtën ditë ashtu siç edhe janë miratuar nga Këshilli. Ai është kërkuar arsyeja në mbledhjet e KED-s këtij kryetarit se pse ka vepruar në këtë formë? Është kërkuar një shpjegim? Unë e kam kërkuar një shpjegim në fakt kryetarit lidhe me këtë çështje dhe i kam thënë në momentin, sepse për mua unë nuk dua që kjo gjë të jetë një çështje personale, se s'ka jo, të personalizohet. Jo, pa diskutim, flasim si institucion. Unë ja kam kërkuar, sepse në fakt, po të kthehemi mbrapsht, në momentin në të cilin u shpallën listat dhe rënditja, dhe më pas edhe u bë miratimi, ka qenë data 21 shtator. Nga data 21 shtator, që ishin që themi këshilli përfundoi në lidhje me këto vakanca gjithë punën e vet, u bë lista përfundimtare, ka pasur rreth 2 javë në të cilat çdo ditë ne pristim që të dërgoheshin, të dilte me një deklaratë publike këshilli dhe të publikonte në faqen e vet zyrtare faktin që u dërguan listat pranë presidencës të kuvendit. Duhet të mbani në vëmendje se në atë moment një nga debatet thelbësore dhe për cilën u mor ai vendim që u mor për moshapjen e negociatave ishte pikërisht fakti se ne nuk ishim një gjykatë kushtetuese në efektive. Dhe në këtë kontekst të gjithë po prisnim që menjëherë sa më shpejt të ndodhte ky proces, vërtet gjykata nuk do të ishte me një numër të mjaftueshëm për të marrë vendime, po të paktën do të dukej që po ecnim në një rrugë të mbarë. Dhe për hir të së vërtetës në mënyrë të vazhdueshme un kam kërkuar se kur po dërgoheshin nëpërmjet komunikimeve të mia me kryetarin, dhe kryetari sapo të ngatë do t'i dërgojmë, ka thënë. Sigurisht nuk ka pasur asnjë shpjegim, kur unë tashmë e pyeta, i thashë unë e kuptoj, ju lutem, a mund të na thoni cila ka qenë arsyeja, se ndoshta keni pasur një arsye vërtet shumë të rëndësishme për këtë gjë. Dhe ne, në qoftë se e kuptojmë dhe bëjmë të gjë transparente, nuk kemi pse të ngrejmë gjithë këtë tymnaj të madhe që në atë moment për hir të së vërtetës pati një konflikt shumë madh institucional që nuk ishte fare duhur. Fare duhur për efekt të kredibilitetit të gjykatës kushtetuese dhe nuk ishte duhur për hir të së vërtetës edhe për punën shumë të madhe dhe eksperiencën shumë të madhe të tëra atyre kandidatëve. Se mendoni se sa e vështirë është për ata kandidatë që kanë besuar në një sistem, që të paraqesin kandidatuar të shkojnë për te ati procesi shumë të vështirë me verifikimin e pasurive, me verifikimet e pasurive të familjarve, që kur kanë lindur e deri në atë moment që çfarë kanë kryer me gjithë ato verifikime dhe të themi dhënien e argumentave për para këshillit, sepse duhet ishin ata që duhet të thelbit, cila ishte përgjigja e dhe përgjigja ditë që unë mund të kem ta një përgjigje, po unë tani e konsideroj vetëm pjesë të kësaj të këtij konflikti dhe unë preferoj të mos përgjigjem. Çfarë nuk kupton kjo? Sipas jush, kjo nuk kupton një tendencë të mazhorancës për të kapur dhe të shprehur në lidhje me këtë çështje? Unë do të shprehem në lidhje me këtë çështje, unë nuk gjej një arsye të vlefshme dhe pres gjithmonë ta kem, se ne jemi njerëz të hapur, të një arsye të vlefshme se për çfarë arsye ndodhi ky veprim. Nëse ne nuk kemi asnjë përgjigje, unë po ta kisha një përgjigje, unë do ta jepja. Nëse asnjëri prej nesh nuk ka një përgjigje
të sakt në lidhje apo të themi të qëndësishme për t'ia dhënë dhe sigurisht ai mund ta zgjidhë dhe vetë se kur mund t'ia japi, ju mund ta bëni këtë gjë dhe t'ia bëni këtë pyetje. Po, do të thotë që ka një fuqi të pyetja unë jam bërë këtë pyetje dhe kjo ka qenë përgjigja që më ka ardhur. Nuk kam pasur një përgjigje më të mirë. Ndoshta e kuptoj që është e vështirë për gjyqtarët që të jenë super transparent. Ata janë mësuar me një mentalitet komplet tjetër, sepse gjykata flet vetëm nëpërmjet vendimeve. Kjo është, të themi, për çdo që është gjyqtar, ky është mendimi që ka. Po, flasim për gjykatën kushtetuese, një gjykatë e cila i jep të drejtën gjithë qytetarëve edhe një veprimtari për përzgjedhjen e gjykatës kushtetuese. Dhe sigurisht që çdo çështje do të kalojë në këtë gjykatë kushtetuese. Çështje, jo çdo gjë, çështje që kanë bërë me konfliktet kushtetuese dhe me interpretimin përfundimtar të kushtetutës, po sigurisht që është çdo gjë. Por ajo që unë them është, nëse unë, dhe siç ju më pyetët, pse a mendoni, a e bët të padin, kur e bët padin, pse bët tani, se bët një moment, unë kam gjithmonë një përgjigje që besoj, është një përgjigje që jep një arsyetim që mund të jetë i mirë ose i drejtë, i gabuar ose jo i gabuar, por unë jap një shpjegim në lidhje me atë që më ka shtyr apo më ka çuar për ta bërë këtë veprim. Unë nuk kam gjetur, nuk kam pasur deri më tash nga ana e kryetarit të Këshillit të Emrave në drejtësi një përgjigje shteruese në lidhje me këtë çështje. Pastoi një rokadë e madhe pas pikërisht pas veprimit të kryetarit të KED-s deri më tani ku majoranca miratoi një ligj me ndryshimet për betimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese që nëse presidenti brenda një afati të caktuar nuk i thret në presidencë, atëherë anëtarët e rinj mund të kenë të drejtën të betohen kudo ku ata mund zgjedhin. Në këtë situatë ku jemi, pavarësisht se secili prej nesh e gjykon se ka një lloj ngërçje institucional, ju si mendoni, kur do të bëhet funksionale dhe kur do zgjidhet çështja e gjykatës kushtetuese? Po gjykatën kushtetuese me një numër të plot anëtarësh, do të thotë me 9 anëtarë, ne mund ta kemi vetëm në fund të këtij viti, në rastin më të mirë, sepse do të duhet, siç duken ngjasa tani, do të duhet që të plotësohet gjykata e lartë me numrin e mjaftueshëm të anëtarëve, që më pas të ketë mundësi për të zgjedhur tre nga ata kandidat apo tre kandidatura, tre vakanca të cilat përzgjidhen nga ana e gjykatës së lartë. Unë mendoj se relativisht shpejt, besoj brenda një apo dy muajve ne do të përfundojmë, ndoshta brenda 2 muaj do të përfundohet dhe procedura për 2 vakanca të cilat janë ende të hapura. Ne do të shikojmë se çfarë do të ndodhë për të patur një numër i cili të paktën të bëjë të mundur mbledhjen e këshillit, e gjykatës kushtetuese. Sigurisht do të jetë shumë e vështirë për të pasur vendimarrje, sepse më besoni që vendimarrjet në gjykatën kushtetuese nga eksperjenca e deri tanishme kanë qenë gjithmonë me një numër të vogël votash të ndara. Pra personat kanë qenë gjithmonë, do të thënë ka pasur gjithmonë vendime pakice dhe shumica është arritur për një apo për dy, sepse duhet të kesh të paktën 5 vota pro për të pranuar kërkesa. Kështu parashikon ligji. Dhe në qoftë se janë vetëm 6 anëtarë, mendojeni vetëm, do me thënë, mundësia që të jenë të 5 në të njëjtin mendim nuk është shumë e lartë. Dhe për këtë arsye, kushdo që do bëj kërkesën, gjendet në një, thotë, nuk ka kuorum për vendimarrjen. Do të thotë që do duhet më pas përsëri këto çështje të trajtohen atëherë kur të ketë një kuorum që të jenë 9 anëtarë. Pak më herët cituam pikërisht lajmin e fundit të mbritur për çështjen e raportit para prak të Komisionit Venecias për shkarkimin e presidentit, ndërsa pyetja tjetër është a mundet presidenti shpërndajë parlamentin? Unë nuk mendoj se kjo është një çështje që do të ndodhë në njëherë. Sigurisht që presidenti nuk mendoj se do të merret, do të shpërndaj parlamentin, pasi kjo është një çështje që edhe ai vetë është më se është qartësisht, gjykoj unë, gjykimin tim është qartësisht e bindur se kjo do të ishte një nga ato rastet në të cilat vërtet do të kishte një arsye shumë të fortë, të cilat janë të përcaktuara në kushtetutë. Unë dua shumë, për hirtë së vërtetës, që marrëdhënia midis kuvendit dhe presidentit të jetë një marrëdhënie e cila të kthehet në ullin e një bashkëpunimi lojal, një bashkëpunimi të vërtet midis të dy institucioneve. Presidenti i Republikës të ushtroj atë që është roli i tij i një balance dhe ekuilibri dhe sigurisht edhe i unitetit kombëtar dhe vetë kuvendi ta kuptoj se atëherë kur ka një arsye
të caktuar për mos miratimin e një ligji nga ana e mos dekretimin e një ligji nga ana e presidentit për vendimarrjet e tija, edhe kuvendi të mundohet që të argumentojë shkaqet për cilat ata nuk i pranojnë qëndrimet e presidentit. Pasja një mendimi ndryshe nuk është një gjë e keqe në demokraci. Në fakt ajo çon demokracinë përpara. Dhe kur kemi një mendim ndryshe, duhet që gjithsesi ta analizojmë, ta pranojmë. Pra, ku ka titri një mendim, ta dëgjojmë edhe ta shikojmë se si çështja do duhet që të ecë përpara. Unë besoj shumë që secili prej nesh të mundohet ta kryejë detyrën e vet me sa më shumë përgjegjësimi. Unë mundohem personalisht vetë para që detyrën time ta kryej në mënyrë më të përgjegjshme të mundshme për t'i dhënë tek e fundit vendit më shumë demokraci dhe më shumë mirëqenie. Po, dakord. Ju përpiqeni ta kryeni këtë funksion, këtë detyrë edhe për shkak të asaj çfarë ju jep edhe institucioni, fuqinë që ka institucioni, qoftë duke marrë referencat dhe ankesat, ju keni edhe një hapësirë të ankesave. Duhet ndalem pikërisht tek pothuajse kanë kaluar 3 vite nga miratimi i ndryshimeve ligjore dhe ka vijuar kështu reforma në drejtësi. Së pari, si e shikoni ju atë reformën në drejtësi pas kaq kohësh? Kujtojmë se gjatë këtyre 3 viteve për shkak të vettingut, kalimit të vettingut të prokurorëve apo gjyqtarëve të ndryshëm, ka çeduar në mungesën e kuorumit të gjykatave të apelit, të gjykatave shkallave, të shkallës së parë e të tjerë. Dhe kjo ka sjell një pengesë për qytetarët të cilët kanë çështje të caktuara dhe duan të marrin zgjidhje nëpërmjet këtyre gjykatave. Atëherë, kjo është një çështje që ka një hendek të krijuar si pasojë e vettingut. Po, ka qenë e pritshme, sigurisht ka qenë e pritshme që për një periudhë të caktuar kohe, çdo sistem i cili kalon nëpër një ndryshim kaq rrënjësor, siç ishte rasti i reformës së drejtësisë, ka qenë e pritshme që të kishte mungesë në numrin e gjyqtarëve. Ajo që ne nuk prisnim, pra ishte pa precedent dhe nuk pritej, ishte që ne të rinim për një periudhë kaq të gjatë, për rreth 2 vjet, pa kuorum në përgjykatat thelbësore të vendit. Dhe me një zgjidhje që ende nuk e dim se kur do të ndodhë, sa më gjatë që të vazhdoj procesi verifikimit të gjyqtarëve, duket se do të thellohet mungesa e gjyqtarëve në sistem. Kjo sepse është pothuajse e pamundur që me të njëjtën mënyrë se si futen në sistem gjyqtarët, me të njëjtën mënyrë të jetë baraspeshuar dhe ajo e daljes. Pra dalin më shumë gjyqtarë nga sistemi se sa arrin të futen në sistem. Dhe ne nuk do arrim që të kemi dhe për 2 vite të tjera, do një gjyqtar të futur në sistem, nga sepse ato do të përfundojnë shkollën e magjistraturës. Kjo është problem. Po është problem. Është një problem shumë i madh. Si do zgjidhen gjitha çështjet të cilat kanë mbetur pezull? Çështjet do vazhdojnë të mbeten pezull për një periudhë tjetër kohe. Kjo do jetë një periudhë të cilën ne duhet ta pranojmë që të gjithë. Por kjo mund të shkaktojë sipas jush përplasje të qytetarëve të bëjnë vetgjyqësi? Po unë besoj se shqiptarët nuk ke problemi i vetgjyqësisë është një problem thelbësor. Se shqiptarët edhe mund të ta bëjnë gjë tillë, por ne duhet besojmë tek një drejtësi më e mirë dhe kostot për drejtësinë më të mirë që do duam të presim, duhet t'i paguajmë që të gjithë pak nga pak. Kjo është një fatkesi goxha e madhe, unë në fakt që vjet, po thua se para një viti, mendoj, në një vit më parë kam qenë në burgun e Shkodrës, po, dhe aty një pjesë e madhe të burgosurve kishin vetëm një ankesë, të thoshin, unë neve jemi në burg kot, sigurisht se gjithë të tërë mendojnë se janë në burkato, nuk mendojnë se i kanë dënuar me të drejtë. Por ata ka edhe nga ata që pretendojnë që janë dënuar pa të drejtë dhe ka nga ato që duhet të presin dënimin dhe ende nuk janë shërtuar dose për shkak të ngërçit. Po, atëre, kur je jashtë, është një histori tjetër. Në qoftë se ti je duke vuajtur dënimin dhe ti nuk ke një gjykat kur beson se je një person i cili dhe beson se je i pafajshëm dhe ka edhe ndonjë që është i pafajshëm, kjo do me thënë qështjet e gabimeve në drejtësi janë, egzistojnë. Mendojni se sa e vështirë është për ta, se kur unë po bëja këtë arsyetim që u bëra juve sot Mantil, të do më thanë, po moj avokate, po ju tha të gjithë që keni një hallë me drejtësinë, e prisni jashtë, jetoni jashtë këta, ne po e presim brënda, pra e kupton tha se si një vit i jetës time e mbyllur në burg, kjo ka qenë para një viti, unë kam qenë në maj në vitit kaluar, po bëhet gati viti, e mendoni ju tha se si unë do ri, sa ko do ri unë këtu brënda duke pritur që gjykata lartë marrin shqyrtim të shtjen time, pra ka, sigurisht që ka problematika. Dhe cilat ishin hapat që ndërmorët ju pas kësaj ankese, se po diskutim që është e drejtë.
Kjo është shumë e drejtë, por ne nuk kemi asnjë nuk ka asnjë mundësi se si Këshilli Largjyqësor ta bën të punën që po bën më shpejt. Pra jeni të sigurt që ata janë përpjekur maksimalisht që ta bëjnë punën e tyre, por kjo reforma rezulton një reform shumë e thellë që duhet ndërmarr, por ndoshta e pa kalibruar mirë. Neve nuk kemi qenë koshient, unë jam e sigurt që asnjë prej personave që e kanë miratuar reformën, po ata që edhe ata që e kanë bërë, nuk mendoj se kanë besuar apo kanë qenë të vendishëm që situata nëpër gjykate do të ishte e tillë. Ne sigurisht e dinim që do të kishte ndryshime në gjyqësor, por nuk pritej ky largim kaq i madh dhe sigurisht që nuk pritej që gjykata lart të ngelej. Pra deri më tani janë 800 gjyqësej, 800. Po, gjyqtarë dhe prokuror, 200 janë nështruar procesit vettingut dhe rreth 90 prej tyre janë larguar fare nga sistemi për shkak të vettingut. Dhe duket se kjo do zhvilloj, do të shtohet, do të rritet numri i larguarve dhe kjo krijon një ndek të jashtëzakonshëm dhe sërish e kthen vendin në një kolaps në çështjen e drejtësisë. Po, e vërteta është që a mund të quhet i suksesshëm ky proces vettingu, reforma në drejtësi? Do në rastin më të mirë do të ketë një sukses të vonuar. Do të ketë në rastin më të mirë, po themi do të ketë një sukses të vonuar. Pra ne do ta presim suksesin apo do ta ndjejmë suksesin në një periudhë më të gjatë kohe se ajo që kishim menduar ose se ajo që ishte parashikuar në ligj. Sepse ligji ka vënë disa parametra kushtetutare të ligjit dhe thotë që të paktën vettingu i gjyqtarëve do duhet të përfundojë brenda 5 viteve. Neve ka kaluar gjysma e kohës e mandatit të komisionit të kualifikimit, të pavarur të kualifikimit dhe ato kanë vetuar vetëm një të katërtën e gjyqtarëve. Me këto kapacitet duke punuar shumë dhe këtyre. Mirë, do të ndalemi ato që kanë ndodhur, po mendojeni ç'do të ndodh. Ne nuk mund të presim 10 vjet vetting, sepse 10 vjet vetting dhe edhe në opinionin e komisionit Venecias ishte koha maksimale brenda të cilës drejtësia duhet ta mbyllte këtë proces ishte afati 5 vjeçar. Ata në opinionin e tyre thonin duhet që të shkurtohen afatet për kryerjen e procedurës së vettingut, sepse kjo ka një pasiguri të madhe tek gjyqtarë dhe në sistem ka pasiguri, ata nuk punojnë aq mirë sa duhet dhe kjo afat duhet jetë midis 3 dhe 5 viteve. Parlamenti shqiptar optoi për rastin e 5 viteve dhe miratoi një afat 5 vjeçar, po duket se ne nuk do mund të realizojmë me këto kapacitete që ka komisioni këtë gjë brenda 5 viteve. Çfarë duhet? Duhet që domosdoshmërisht parlamenti të vendosë më shumë, të bëjë më shumë grupe pune të japi atyre më shumë kapacitetet të shtoj më shumë komisionerët, që kjo gjë të garantohet dhe të bëhet brenda një afati 5 vjeçar. Të pak të... Organi më i lartë i akuzës në vend, prokurori përgjithshëm tha para pak ditës se situata është emergjente në disa prokurori. Sikundër edhe ju në fakt të theksuat gjatë analizës tuaj, cilat do të jetë zgjidhja? Ka mjaft dosje të cilat janë të diskutuar edhe në opinionin publik për mos marrjen e kompetencës? Se referohen për shumë dosjes 184, e cila ka një jehon të jashtëzakonshme për çështjen e hetimit dhe ndjekjes procedurës së kësaj dosje. Prokuroria e Dibrës shpallë mos kompetencës, vjen në prokurorit përgjithshme në SPAK shpallë mos kompetencës, si do të zgjidhet ky ngërç, si do të plotësohen këto prokurori? Atëherë këta janë gjëra të ndryshme. Çështja e së votimit të ngërçit, ajo ne jemi mësuar me atë idenë që konfliktet e të kompetencës nuk duhet të ekzistojnë dhe nuk duhet të ndodhin, sepse ajo do ndodhë vetëm një herë, nëse personi, domethënë një dosje dërgohet një herë konflikti kompetencës me anë aty, ne duhet të gjykohen apo të hetohen dosjet, kjo është e rëndësishme. Në bazën e këtij parimi, unë e kuptoj që edhe SPAK-u ka një punë të jashtëzakonshme dhe pritshmëria e publikut për SPAK-un është 10 fish më e madhe se ajo që ata realisht mund të bëjnë. Është e pamundur që ne të presim një rezultat nga 8 prokuror që ata janë tani, apo qoftë edhe nga 10 që është e parashikuar që ato të hetojnë çfarë do lloj çështje të mundme dhe të jenë efektiv në hetimin e tyre. Do të jetë 84, që nuk mund të përjashtohet. Se bëhet fjalë për shitblerjen dhe krimin zgjedhor. Nuk i hy vendimmarrjes, nuk hy vendimmarrjes, por në gjykimin e strukturës çfarë duhet. Po prandaj pra, unë nuk i hy vendimmarrjes, sigurisht nuk e kam lexuar vendimin dhe nuk kemi mandat për të parë vendimmarrjet, thelbin e vendimmarrjeve të SPAK-ut apo të prokurorit të Dibrës. Unë mendoj sigurisht që SPAK-u kishte më shumë mundësi, kompetencë dhe aftësi profesionale për ta gjykuar, gjykimin tim. Por
për ta hetuar, më fal, për ta hetuar çështjen, por nuk i di detajet e çështjes, nuk kam parë vendimarrjen, nuk e di, shka që dërethanë që dal me një vendim. Mendoj që do të ishte shumë mirë ta kishte gjykuar edhe SPAK-u edhe për t'i dhënë atë drejtsinë e duhur popullit, sepse neve problematikën thelbësore kemi pasur pikërisht me mos dënimin e krimit në mënyrën e duhur, dhe kjo do të ishte një pritshmëri nga ana e jonë, por nuk i di detajet e vendimarrjes dhe nuk mundem realisht të them që kam një qëndrim kush ka qenë mendimi i mirë apo mendimi i gabuar në lidhje me çështjen e dërgimit të kompetencës. Por nga ana tjetër, fakti që ne nuk mundet i lëmë prokurorit dhe gjykatat me këtë numër gjyqtarësh dhe nga ana tjetër të kërkojmë atyre performancë maksimale, edhe kjo është e vërtet. Unë mendoj se do duhen domosdoshmërisht ndërhyrje në ligj që të adresohen këto problematika. Asnjë organ tjetër nuk e ka të mundur që ta bëjë këtë gjë. Por edhe nëse ne do të rrisim numrin e personave që do të shkojnë në gjykatën në shkollën e magjistraturës për të bërë magjistrat, do të thotë prokuror dhe ose gjyqtar, ju të da kuptoni që ato përpara 3 viteve nuk dalin nga ajo shkollë. Po dhe nëse dalin, gjithashtu do ta kuptoni se nuk eksperienca, se nuk bëhet gjyqtar apo prokuror. Sepse ligji i magjistratëve thuhet se duhet të ketë minimalisht e kuptoj, po magjistrati është për të hyrë në shkollë, ka një çështje që duhet të kesh personat kanë një numër të caktuar vitesh, që nuk është gjë e keqe, që të kesh numër, të kesh eksperiencë. Pa diskutim, por se e kemi në kohën për të pritur dhe sa të kryohet eksperiencë. Ne nuk kemi kohën për të pritur dhe në fakt nuk kemi dhe njerëzit. Kjo është një problem shumë i madh dhe ka qenë në fakt edhe një nga shqetësimet e Komisionit të Venecias në raportimin e parë që ata bën, në opinionin e parë që ata dhanë për qeverinë shqiptare në lidhje me çështjen e reformës, thanë duket që kjo reformë është shumë komplekse, numri organeve të reja të krijuara është shumë i madh dhe ne nuk dim nëse Shqipëria ka kapacitete, a ka persona për të mbushur gjithë organet të reja të cilat po krijohen, për të plotësuar gjithë organet me kapacitete njerëzore. Në opinionin e dytë, dhe kjo është duhet që neve të jemi gjithmonë të përgjegjshëm, në opinionin e dytë, dhe prandaj ka rëndësi, duket se ata thanë, kemi vajtur në Shqipëri, kemi marrë garanci nga institucionet shqiptare se personat janë dhe numrat janë. Atëherë, nëse kjo garanci që ka dhënë, kush e ka dhënë këtë garanci, dhe atë do pyesim se si ta zgjidhim këtë hallin në të cilin ne ndodhemi sot. Ky është një hall shumë i madh, i cili do të thellohet, mos mendoni se kjo çështje do të zgjidhet shpejt, por nga ana tjetër, nëse do më thonit, a do rini me atë sistem drejtësie që kishim, apo do të bëjmë një sistem të ri, ne do mos doshmërisht, duhet një sistem i ri, por edhe ai duhet jetë shumë transparent, duhet jetë... Duhet përmirësojmë në fakt, për ta korrigjuar vetën time, duhet të përmirësojmë sistemin që kemi pasur. Që kemi. Dhe për pasur një sistem tërësisht të ri, se kjo nuk ishte zgjedhja, po të ishte kjo zgjedhja, ta mund vendostin i heqim që gjithë gjyqtarët dhe vëmë gjyqtarë të rinj. Po mos mendoni se gjyqtarët dalin kaq kollaj. Edhe po mbaruan gjithë shkollat për të bërë gjyqtar. Për ta mbyllur çështjen e vetingut, shumë shkurt, më thoni, janë larguar nga vetingu gjyqtar apo prokuror të cilët nuk meritonin të iknin nga detyra? Po, në gjykimin tim po, po unë nuk jam vendimarrëse, këtë kam thënë edhe para 2 vite gjysmë dhe jam anatemuar tmerrsisht nga gjithë mediat në atë kohë, po kjo është bindja ime në gjykimin tim. Po. Një pjesë jo e vogël e ato gjyqtarëve që janë larguar, nuk janë larguar për shkaqe të qëndrueshme, por nuk jam unë vendimarrëse në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që ka organe të cilat e kanë vendimarrjen dhe gjithsesi unë mendoj që mënyra se si po zbatohet ligji i vetingut, po zbatohet në interpretimin më ekstrem të mundshëm të atyre parashikimeve që janë në ligj. Do të ndalemi në një tjetër çështje shumë të rëndësishme dhe të debatuar po kaq shumë edhe nga mediat, por edhe nga gjithë opinioni. Një pikpyetje e madhe është edhe ligji i quajtur ligji i medias. Kuvendi do ta miratoj, apo është lëmpezull për momentin paketën projekt ligjin anti-shpifje, i cili është kthyer nga presidenti, pra me dekret e ka kundërshtuar, madje më pas përfaqësues të ndryshëm të OSBE-s apo edhe të organizatave ndërkombëtare e kanë ankimuar këtë projekt ligjë, sepse për shkak të dhënjes së të drejtës së institucionit të AMA-s për të verifikuar, për të bërë ndoshta rolin e gjykatësit apo të prokurorit për të hetuar. Sipas jush, ky projekt ligjë, kjo projekti dhe e ardhur nga mazhoranca është tentativ për të mbyllur gojën mediave kritike që janë kundrejt mazhorancës.
Atëre, unë nuk e di qëllimin dhe nuk mund të komentoj mbi qëllimin në të cilin ka pasur qeveria kur ka dërguar apo ka bërë amendamente. Po, keni një lloj opinioni, sepse ka hije dyshimi ky projekt ligj. E kuptoj. Unë mund të flas si individ, mund të flas dhe mund të jap opinionin tim personal në lidhje me këtë çështje, por ama si avokat e popullit duhet të mbaj qëndrimin institucional. Dhe si avokat e popullit unë them se ligji nuk është një ligj i cili është risi vetëm për Shqipërinë. Pra, tendenca, apo kërkesa, apo nevoja që disa media, apo disa lloje komunikimesh të disiplinohen, pra të vijen në një ulli të rregullave, ekziston jo vetëm në një, jo vetëm në Shqipëri, por ekziston në shumë vende të botës. A është Shqipëria vendi i cili duhet që ta bënte këtë gjë i pari? U mendoj që s'ka pse, nëse do të bëjë mirë. Nga njëra anë, pra fakti ekzistenca apo fakti që duhet të ketë një ligj i cili të disiplinoj një pjesë të marrëdhënieve edhe të mediave online, siç është për mediat audiovizive, sepse në fakt ju e keni shumë të disiplinuar për shkak të çështje, mendoj se duhet të ekzistoj. A është AMA organi i cili duhet ta bëj këtë gjë? U mendoj se jo. U mendoj se AMA nuk është organi i cili jep garancitë për të pasur një vlerësim të pavarur të secilës prej rasteve dhe prej këtyre problematikave që më pas edhe kanë dalë, përsa i përket çështjes së njoftimeve të bëra publike. Por ama, a duhet të regjistrohen portalet? Po tjetër, kjo është tjetër gjë. Ajo çfarë këto janë, prandaj dyshimet është kompleks. A mund të marrë ama një institucion që ka lidhje me disiplinimin atë çfarë të së vërtetës ka përmirësuar? Ti marrë kompetencat e gjykatës, prokurorit, të policisë. Kto janë problematika që ne si institucioni avokati popullit kemi ngritur dhe kemi menduar që ligji nuk është në përputhje me standardet e përcaktuara nga gjykata europiane të drejtave të njeriut në interpretim të konventës në lidhje me këtë çështje. Kështu që qëndrimi ynë në lidhje me çështjen e mbylljes së portaleve, masën e gjobave, apo të faktit se mundet që këto lloj veprimesh të ishin detyra që ta cënonin lirinë e medias, sigurisht që ne kemi pasur një opinion të qartë në lidhje me këtë çështje. Ka vend apo ka dyshime që në pamje të parë të ketë një problematik në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që kjo nuk është, këtë mendim ne kemi dhënë paraprakisht. Ligji ka përmirësuar ndryshime dhe përmirësime nga varianti i parë në variantin përfundimtar, por përsëri ende në gjykimin e avokatit të popullit ai nuk është në linjë për disa çështje të caktuara me atë interpretim që bëhet nga Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut për lirinë e shprejes edhe... Jemi pikërisht tek liri dhe të drejtat e qytetarve referuar dhe konventës e europiane, si kunder theksuat. Avokati i popullit, a mendon se paketa anti-KÇK, emiratuar ditën e djeshme në seancën e djeshme në kuvend me 86 vota, shkel parimet bazë kushtetuese të drejtave të njeriut? Pa. Përse ishte i nevojshëm ky ligj, kjo paketa anti-KÇK, kur më së miri ka funksionuar ligji anti-mafia më herët, kanë qënë masa të rrepta edhe nga kodi procedurës penale, BND-sh ka një loj përplasje, pse duhet të ndërmerej kjo hap për këtë ligjë? Po, deklarimet e kreu të qeveris kanë qënë shumë të forta dhe shumë të qarta në lidhe me këta, i mendonë se vetëm në këtë mënyrë mundet të luftoj krimin. Ndërko që krimi luftohet në një mënyrë që ne e kemi pasur deri më tash, po luftohet duke kërkuar llogaritë e ata organe që nuk e zbatojnë ligjin. Dhe është e vërtet që ne kemi pasur probleme dhe jo të vogla me sistemin e prokurorisë dhe gjykatave, por kjo çështje, çështja e pastrimit të parave dhe problematikat e pastrimit të parave apo të vdënimeve alternative penale, kanë qenë çështje që vareshin tërsisht nga qeveria dhe nga ekzekutivi. Prandaj, mundet që të kishte kërkuar pak më shumë llogaritë tek ato organet ligjbatuese të cilat sigurisht i kishte nën kompetencën e vet qeveria dhe jo më për një vit apo për dy vjet, por për një periudhë gjatë kohë. Kështu që unë mendoj se kjo ka qenë është një zgjedhje e gabuar. Mendoj se të drejtat e individit kufizohen në një mënyrë vërtet goxhat e qëndësishme. Vendimarrja është kufizuar, mundësia dhe vendimarrja e gjykatës në lidhje me pronat e sekuestruara. Lista e veprave penale për të cilat policia nga ana vet mundet që të bëjë apo të kërkojë çështjen e verifikimit të pasurive dhe të
të pasjes së burimeve të ligjshme për verifikimin e pasurive është shumë e madhe, lista është shumë e gjatë, nuk bëhet fjalë vetëm për çështjet e terroristëve dhe për çështjet e krimit të organizuar, bëhet fjalë për një numër tjetër shumë të madh veprash penale, të cilat janë të përcaktuara në aktin normativ. Por deri më tani shihen, me sa duket, prioritet kanë qenë lufta kundër krimit të organizuar, narkotikëve. Dhe kjo është okay, dhe kjo nuk ka asnjë problem. Dhe për ta përmbyllur bisedën, sepse jemi edhe në limitet të bisedës tonë, subjektet të këtij ligji, pra të në kuadër të forcës së ligjit, formular të cilëve është dërguar formulari për justifikimin e pasurisë së tyre. Ndodh kemi raste pafund, ndoshta i kemi ndjekur edhe në media, në kronika të ndryshme, janë hetuar më herët, kanë marrë një vendim të formës së prerë, tani më rikthehet për hetim dhe i sekuestrohet pasuria. Çfarë ndodh me tilla raste, zonja Vallanca? Pra, si përfaqësuesi i avokatit të popullit, kanë të drejtë këto subjekte të ankimojnë gjykatën e Strasburgut për mohimin e të drejtave? Kush ua paguan dëmshpërblimin në rast se kanë të drejtë? Atëherë, në rast se ata kanë të drejtë, dëmshpërblimin do të paguhet nga shteti shqiptar, do të paguhet nga taksat e qytetarëve. Sigurisht. Nëse ata kanë të drejtë, neve duhet të krijojmë një procedurë e cila të jetë e patëmet që asnjë njeriu të mos i cënohen të drejtat. Ky është detyrimi i çdo parlamenti, është një zotim që ne kemi marrë edhe kemi në kushtetutë, është një zotim që ne kemi marrë sepse kemi firmosur Konventën Europiane të Drejtave të Njeriut. Unë po ju them që Gjykata Europiane e Strasburgut për raste shumë më të ngushta, pra për shkaqe ose për arsye shumë më specifike, ka konsideruar si jo në përputhje me konventën shumë akte të vendeve të tjera të cilat kanë dalë pikërisht në këtë kuadër, në kuadër të luftës kundër terrorit apo terrorizmit, sepse ky lloj legjislacioni doli në kuadër të luftës kundër terrorizmit mbas 11 shtatorit. Dhe në një numër vendesh këto janë konsideruar si në shkelje dhe jo në përputhje me parimet e Konventës Europiane të Drejtave të Njeriut. Kjo është një luftë të cilën të gjithë mbrojtësit të drejtave të njeriut janë duke bërë, nuk e bëjnë vetëm unë. Kjo është një çështje e cila vërtet mund të na kthehet në një bumerang për ata persona të cilët pa të drejtë cënohen. Por nga ana tjetër, edhe ata persona të cilët mund të jenë gjykuar një herë, mund të jenë hetuar dhe mund të jenë gjykuar një herë për çështjet e pasurive, nëse ato pasuri kanë qenë apo jo të përfshira në ligjin e antimafes dhe në DNA-n time ka pasur një apo dy apo tre nga këto emra të cilët kanë marrë dhe janë pushuar gjykimin, pa janë konsideruar të pafajshëm në lidhje me këto, me çështjet e pasurisë, jo përsa i përket veprimtarëve për penale, atëherë unë nuk e di se si mundet ne përsëri të fusim në të njëjtin problem. Qeveria thotë që kjo është një masë administrative për ata persona të cilët nuk justifikojnë pasuritë që kanë nga burime të ligjshme. Këtë gjë sigurisht ata mund ta bënin edhe me anë të ligjeve të tjera dhe jo vetëm me këtë ligj apo me këtë mënyrë dhe me këtë forcë ku prova, elementi provës ka komplet ka ndryshuar nga i që është element i provës në kodin e procedurës penale, pa që ka garanci të tjera për secilin prej individëve. Megjithatë, do të shikojmë zbatimin e ligjit se si ai do të zbatohet dhe e vërteta është që ajo që sipas aktit normativ ishte përjashtim, pra mundësia e policisë për ta bërë të sekuestro ishte përjashtimore, rezultoi që është ajo që është shkruar në 97% të rasteve. Të shpresojmë që këto do të jenë rastet e duhura dhe se këto raste derisa të përfundojë procesi tyre do të kenë qenë vërtet sekuestrimet e duhura të bëra në mënyrën e duhur dhe për shkaqet e duhura. Erinda Vallanca, ju falenderoj shumë që ishit në studion. Unë ju falenderoj, pyetjet ishin shumë interesante, unë do doja të kisha më shumë kohë për t'i shpjeguar, por ama ne do të kemi shpresoj se do të kemi rast për të tjera diskutime sepse ka vërtet çështje mjaft të rëndësishme, qoftë edhe dhuna ndaj grave apo edhe vrasja. Para 8 marsit sigurisht do të rëndësishme. Pa diskutim, por do të jetë kënaqësi gjithmonë t'ju kemi në studio dhe për të dhënë edhe një mesazh sensibilizimi edhe ndaj dhunës. Ndaj grave. Faleminderit. Faleminderit, Matilde.